Qytetarët shqiptarë përballen me abuzime të shumta në kurrizë të tyre dhe askush nuk arrin të mbrojë ata nga kompanitë mëdha që operojnë në vend. Shoqata për mbrojtjen e konsumatorëve ka përgatitur paraqitjen e kallëzimeve penale për abuzimet me faturat e shërbimeve dhe konsumit që u bën shtetasve shqiptar gjatë faturimit të energjisë elektrike apo telefonisë. Përmes një njoftimi për mediat, kjo shoqatë denoncon kompaninë e shpërndarjes së energjisë ČEZ, e cila sipas saj në shkelje të plotë të ligjit, nuk ju dërgon konsumatorëve as dorazi dhe as me post faturat e energjisë në shumë qytete të Shqipërisë. ČEZ po i detyron konsumatorët që të paguajnë edhe komisione bankare për pagesat e faturave të energjisë. Po ashtu thuhet më tej në deklaratë, shumë abuzime vazhdojnë edhe nga faturat e tej fryra dhe me shpikjen siç thuhet në deklaratë të detyrimeve të vjetra të pafaktuara dhe të njanshme, sidomos për apartamentet në plazh. Një aspekt tjetër i abuzimeve ndaj konsumatorëve shqiptar sipas ZMK-s është edhe mbi faturimin dhe shpikje detyrimeve të vjetra me faturat e ujit në shumë qytete të Shqipërisë. Sipas Shoqatës për mbrojtjen e konsumatorit, kontratat e reja të konsumatorëve me ujësjellësin janë të formuluara në mënyrë diskriminuese nga enti rregullator i ujit në shërbim të Bankës Botërore, duke shkelur të drejtën e barazisë së konsumatorëve me ofruesit e shërbimit. Por zyra për mbrojtjen e konsumatorit nuk ka lënë jashtë vëmendjes edhe abuzimet që sipas saj janë duke kryer operatorët e telefonisë celulare, si dhe Alp Telekom me tarifimet për cilësinë e shërbimit të internetit, të cilët faturojnë për më shumë, ndërkohë që cilësia e shërbimit është mjaft e ulët. Shoqata për mbrojtjen e konsumatorëve do të organizojë një reagim të veçantë ditët në vazhdim lidhur me sigurinë ushqimore dhe tregtimin e ilaçeve.